Një këndër i lojrës ka qenë kartolina urimit që kompania Eagle Mobile në bashkëpunim me bashkinë e Tiranës ka bërë për fëmijët kryeqytetas në ditën e 1 qershorit. Ndërkaq aktivitetet të ngjashme festive janë zhvilluar në qytetin e Durrësit, ku fëmijët janë përfshirë në konkurse të pikturës, ciklizmit dhe muzikës. Eagle Mobile dhe kryetari i bashkisë së Tiranës Edi Rama në ditën e 1 qershorit kanë inauguruar një këndër i lojrash për fëmijët në kryeqytet. Kreu i bashkisë së Tiranës si urim për ta ka premtuar se do të kenë më shumë hapësira për të luajtur dhe për të argëtuar. Duke inauguruar një qershorin të gjithë fëmijëve të kryeqytetit, dëshiroj që t'i bëjmë dije të gjithë se këndër lojrash si ky që po përrojmë sot në këtë park të kryeqytetit do të ndërtojmë edhe në një sër hapësirash tjera publike, jo vetëm në qendër, por edhe në periferi. Në antikut e muzikës dhe lojrave të ndryshme, vogëlushët janë gëzuar kësaj dite e cila sot ju është dedikuar të rëra atyre. Aktivitetet festive për këtë ditë janë organizuar në qytetin bregdetar të Durrësit. Në kujdesin e shoqatës sot për të ardhmen, qindra fëmijë janë përfshirë në konkurse të pikturës dhe ciklizmit, ndërsa e mbërë pjesë e të gjitha aktiviteteve të organizuar në këtë ditë shënuar për ta.